Për shëndetit e dashëmi, dhe mirë se erdhe së rishë në guzhinë në time. Për sot, i kam si edhe në bëlsirat e leta, vetëm me 4 përbërës, mund t'i konsumoni dhe si akullore, do i shpjegoj gjatë videos. Do i përgatisin pash e qerë, mund t'i konsumoni dhe ata që janë me diabet, ose ata që janë në diet. Letë e vazhdojme përgatitin se bashku do në nevojtën 500 gram salskosi. kosi. Mund të përdoni që farë dolloj salsë të keni dëshirë, mi afton që mos tjetë e thartë. Zakonisht për embërsira përdore salsë kosi grek, është një loj salsë që vjenë si kremoze dhe nuk është as pak e tharët. Kam përdor 3 nektarina, sigurisht ju mund të përdoni që farë dolloj frute që të keni dëshirë. Mund të përdoni banane, lule pjeshka, pra fruta të stinës juve i pëlqenjë. Do i koshiloja mos të jenë të tharta, në këtë mënyrë do ketë një shie më të mirë që mos të andjeni munges në shëqeri. Të vazhdojmë të i presin në të sopa të vogla të madhësis që juve preferoni. Pasi që i të vazhdojmë të jedhim të salca. Kam shtuar gjesej 2 lukë gjelle me mjaltë. Kjo të da shumit është disht ka opcionale, mund të përdojnë një sheqerë për diabetik ose mos të shtoni asgje. Bashdojnë për i përzije e mirë. E pra ku e kemi gati. Do në nëvëtet një letër për pjekje do të të regoj një mënyrë shumë praktike si të apëris një letën për pjekje për epsi të pësi të rëmbullak të se pjatë. Ndish një video në palosnë në këtë mënyrë. Dhe të ndomarin pjatën, vendosim majën e letrës në qëndër të pjatës. E matin ku është fundi dhe e presim. E apra që shikoni ka fiks e pjatës. Marim salsën dhe hedhim luk luk në pjatë. Një luk e plot është më se mjaftueshme. Kjo është mënyra më e letë, do të tregoj dhe dy mënyrat të tjera. Pasi që kemi mbushur pjatën, do e vendosim në ngrirje për 2-3 orë, dhe i sa të ngrim plotësisht. Kjo është mënyra e dytë. Kjo është një tepsi me format të rëmbullak të cupcakes. Për ju që e keni, do të tregoj si të përdorni. Dërsa këto janë forma letre cupcakes, gjithashtu mund të ahidni dhe këtu një kartu peset hedhim pak vaj dhe të luem let pak format. Tojmë na një lukë gjellë në cilën formë. I shtrojmë mirë me një lukë që të marri një formë të mirë. I vendosim gjithashtu në ngrirje për 2-3 orë. Pas 3 orësh në rastin tim ka ngrirë plotësisht. Me një kuin dhemër do i ndihmoni pak në pranësore, do i lëvizni në këtë mënyrë. Nëse nuk lëvizin, do i lini për 1 minutë të shkrim pak. Më pas me ndihmën e një luge të vogël do e largojmë në këtë mënyrë. Ja dhe këto që hodhëm në pjatë ka ngrirë plotësisht. Kjo të dashumit që është mënyra më e letë që unë e këshiloj pa me rak shumë praktike dhe mua më, më pëlqenë shumë dhe e përdorë më tepër. Ja pra kjo është dhe në cupcakes për letre dhe në këtë mënyrë delë shumë e mirë të në nevojten 350 gram qokolat kuvertur. Dua të shpjegoj që ka kuvertura të ndryshme, ka të zez dhe shëndetshme, pa sheqer, gjithashtu dhe me sheqer për diabetik. Ajo për diabetik lezon nga jash me stevia, Kjo është opcionale për më tepër shkëlqim, një lugë gjysh gjelë vaj. E shkrin në banjë mari ose në mikrovaj. E të razoj mirë, si që thash, vaj është opcional për ata që kanë dëshirë. E së pak qokolatën dhe e ben me më shumë shkëlqim. Ashtu që që kemi të ngriri salsën e kosit, do e vendosim do e luj me qokolatë. Duhet të bëni sa më shpejt, pasi i është eftot dhe mund të ngri qokolata. Lujeni me shpejtësi dhe largoheni. Për pak sekonda, do vini re që direkt do ngri qokolata sipër. Duke i luer, do i vendosim në një letër për pjekje, që ta keni më të letë për ta larguar, mos të njitët qokolata në pjatë. Dhe kështu do vazhdoj të gjitha me rallë duke i luer. Pasë që kemi përfunduar, akullorët ose mbërsirat që keni dëshirë të lini jashtë, duhet t'i konsumoni brenda ditës. Mund t'i konsumoni të ngrira si akullore ose të shkrira nga frigoriferi si e Ndërsa pjesën e mbetur është e mira t'a vendosni në ngrirje. Dhe kur të keni dëshirë, do nëzirë një sa ju duhen, mund t'i konsumoni të ngrira ose t'i lini të shkrim. Pra kjo është si pas dëshirës. Ja pra të dashëmish ko dhe me recetën e sotëshme. Këto e në ose akullore të shëndetshme më të mira që kam provuar dhe në sotë ata që janë në dietë dhe kanë dëshirë të hanë diçka të ëmbël, gjithashtu dhe për diabetikët, do i përgatisni me kujdes siç ja shpjegova gjatë videos. Pun të mbar për ata që do provojnë dhe ju bëftë mirë. Bashmiro dëgjofshim.